Me urdhër të ti, u kryën shumë krima nda e mori epitetin e kasapit Balkanit. Në këtë cilësi, me 24 maj të vitit 1999, Gjukata Hagës ngriti aktakuz nda ish presidentit Jugoslav, Slobodan Miloševiq, për krejt të këqiat që i bëri në Kosovë. 23 vite pas këti akti, një njohës i rëthanave politike e shë këtë akë si një vendim historik. Ka qenë një fitore jarëzakonshme dresis në dërkontare, por edhe fitore politike. Si pas Ylber Hyses, kapja e Miloševiqit ishte gjithashtu një mesaj i qartë. Kriminellet nuk kanë kan të ardhme dhe kriminellet nuk mund të jenë në liri. Por pavarësisht kësaj, krye kriminelli nuk e mori atë që e meritoj. A i vdish për e, e mor verdiktin të cilin e meritonte. Andaj për krimet duhet të ja përgjëtësi shteti Miloševiqit. Serbia i ka bërsh dresis në nërkomtare, po asë adresia ndërkomtare i ka bësht të vërtetës. Hysa i shtonë se vdekja Milošit pa u me burë ka shkuar në dam të Kosovës. Një vendim shumë cinik që është krimi i gjyqi special për, për luftën e Kosovë. Që nga 12 shkurti i viti 2002, Miloševiq u gjykua dhe për krimet në Kroaci e Bosnjë-Hercegovin, por vdeq me 11 mars të 2006 në qelinë e ti në Hagë.